I quajti dashnor të bukur, por kur bashk, Mikela I kundërpërgjigjet ironisë së ish konkurentit. Pak javë më paru largua nga programi Bledi, ai mori këtë vendim për arsye familjare. Ish konkurenti gjithashtu tha për dyshen, Mikela erjon se nuk I shikon bashk si çift duke I cilësuar si dashnor të bukur. Dashnor të bukur për kur bashk, e ka thënë edhe Bruno këtë fjalë, dhe I qëndroj edhe unë nuk I shoh bashk shprehur ai. Por, Mikela përmendi në emision deklaratën e ish konkurenti dhe u kundër përgjish duke thënë se një çift duhet të jenë dashnor të mirë që të funksionojë. Nuk u vë faj që dyshojnë sepse është një program që I tillë është rrjedha, normal që do të kenë aludime, por ne jemi shumë okej. Okay. Kishte thënë që jemi dashnor të mirë, por nuk jemi kur bashk. Unë besoj se në asnjë çift nëse nuk janë dashnor të mirë nuk funksionon. Por jemi bashk, Bledi, jemi dhe dashnor të mirë, jemi edhe bashk, ka thënë Mikela.